Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka certifikuar lista zgjedhore të partive politike me të cilat do të hyjnë garës më 14 shkurt. Në fletën e votimit të vetëvendosjes, mungon numri 1, të cilin e mbante Albin Kurti, që në këtë zgjedhje nuk do të mund të garojë. Lista e vetëvendosjes nis nga numri 2, të cilin e mban Vjosa Osmani, që praktikisht është dhe drejtuesja e listës së kësaj partie, edhe pse Albin Kurti insiston se listën e drejton ai këshilë i përgjithë shumë i levizë vendosje, më nominoj si kandidatin për kërëminisët të Republikës e Kosovës nga levizja vetë vendosje në këto zjedhje. Oshë ndërë dhe përgjithësi ta përmbush këtë vullnet të shprejhur në mënyrë demokratike. Bartës i listës jam unë. Numër 2. Vjosa Osmani, legjeruese në fushën e drejtsisë, ushtruese e detyres e presidentes, dhe president e arshme e Republikës Kosovës. Numër tre, Glau Kënjufësa, aktivist i levizjes, studiues i filozofis, ish ministri punve të jashme e diasporës, Vjosa Osmani prej vitesh ishte pjesë e ldk dhe në zgjedhjet e shkuara kandidate për kryeministre e kësaj partie. Në këtë zgjedhje ajo garon në listën e vetvendosjes. KQZ ka miratuar dhe fletën e votimit përmes së cilës qytetarët mund të votojnë partitë politike bashkë me deputetët që përfaqësojnë interesat e tyre. Lista e partive fillon me numrin 111 dhe përfundon me 138. Rrjedhimisht i bjesën në gar për të futur në kuvend janë 27 parti politike, secila nga partitë politike ka mundësi të garoj me 110 kandidat për deputet. Vendvendosje në listën e votimit do të mbaj numër 127, LDK 132, PDK 134, AAK 135 dhe Nisma Social Demokrate 121. Sot, zyrtarisht ka nisur dhe fushata zjedhore, ndryshen nga herët e tjera, Kjo fushat për zjedhje të parakoshme zjatë vetëm 10 dit. Komisioni Qëndror Zjedhor ka vendosur të martën që të ju mundsoj rreth 103.582 aplikuesve jashtë Kosovës të votojnë në zjedhje të parakoshme parlamentare të 14 shkurtit.